Duke konfirmuar raportet e ngushta dhe miqësore mes dy vendeve me qëllim rritjen më tej të bashkëpunimit së vendës, kryeministrja Enjer Azi, ministri i infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku prit në Rom nga homologu italian Matteo Salvini. Me në qendër interesin e shtuar dy palësh për të mbështetur zhvillimin e investimeve në energji, infrastrukturë, transport, Balluku e Salvini në emër të qeverive të Shqipërisë dhe Italisë u zotuan për të çuar para projektet e nisura. Tek Italia nuk gjejmë vetëm një mbështetëse të madhe të rrugtimit evropian të Shqipërisë, por një partnere konkrete në përpjekjen tonë për më shumë ndërlidhje në energji, më shumë sigurime lundrimore dhe zhvillim të qëndrueshëm për transportin ajror dhe hekurudor. Përtej bashkëpunimit e evident në fushën e sigurisë, marrëdhënia dypalëshe mund të përkufizohet si një seri kantieresh që kemi dëshirë t'i çojmë përpara bashkërisht. Shqipëria ka projekte ambicioze të cilat tërheqin vëmendjen e kompanive lider italiane, vlerësoi zëvendës kryeministri dhe ministri infrastrukturës e transporteve në qeverinë italiane Matteo Salvini. Gjithashtu pala italiane shprehu gatishmërinë për të mbështetur rritjen e kapaciteteve në mjetet të rojës bregdetare shqiptare në përputhje me nevojat e saj për më shumë siguri lundrimore dhe mbështetje të ekonomisë blu. Italia është aktualisht partneri kryesor i Shqipërisë në drejtim të tregtisë jashtme dhe i dyti përsa i përket investimeve të huaja direkte.